E qa mon men prej asaj kohe që shki jetu? Pej martesë e knej. Cila do që i mon men ti? Po rrollë në një i moj meni, kum harru krejt gati. Mirë kum kalu, fëmi kum, sa jam konë kum kalu mirë, në martesën kum kalu mirë, ardhë hesapi s'kena pas fëmi, na ka duht me ardhë qëtu, e kur gjë pej zori si na ardhë, veç pej pleshnije që si më konë e zëja më qu me punua. Qëtu kur jom ardhë, jom ardhë 60 kila. A që tash po më duket i ku më afër 100. Hizmeti mirë, heja e mirë, shoqnia e mirë, punëtorët e mirë. Po bojmë llaf, po knaqëm, se na jena konë pa fmi. Edhe pej familjes burrit, shumë i falenderoj se shumë kena kalu mirë. Mirë për neve që tu na pruni puna, veç që s'patëm fmi. U lodha vet, u lodh plakut, ka zëha sa vjet i ko, me orë me ble harqa diçka, s'mujke me orë me ble, besa bes nipat sa herë shkojshin theshin qkruna qa keni me na ble, po na vike ke gjithë e gjithë e gjithë, çka na vyke neve nëpër mjeke, nëpër ilaçe, nëpër ushqim të shpisë, nëpër, me ju thonë, edhe funi funit shkun tonë nëpër puna, dulën tonë për jashtë, pasha Zoti s'met një farinije e re dikun dikun, unë u lodha u plaka plaku, as nuk ka kallxu që ke me ardhë qëtu. As mue, as vllavt, as nipav, hiq, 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 dej një ditë për pa ardhë qëtu. Një ditë pa ardhë qëtu, tha, plak, tha, shqa, tha, pa na i qet në gjygymat e mëdhej, se i mojsha dy por gjygyma, për dy vetë dhe ma të naj. Tha, qa po na vinë gjygymat e mëdhej dhe mos e hangrëm drekë pinëm çaj. Tha, po du mi thirr qëta nipa krejt çaj në qëtu dhe vllavnë. Tha, me pi çaj. Tha, shani mërë, tha, shësh, unë e thasha mi thirr grata veç të tutë. Tha, qysh dush bëni edhe te veç jo, tha, sonte mos e thirr, ka vakt tjetër here. Se na gjithë bashkë pishëm çaj. Ani, erdhen e bëjshëm llafe pishëm çaj, e se kur janë ardhë me djelë që kena thirrë me pi çaj, e nuset a çika ta kurrë nësë jam çu veç kum nejtë si me ty qështu, n'shpi te me pi çaj. Tjerët kanë bo hyzmet. Krejt kanë bo hyzmet, me bardaka i kanë laj, i kanë fshi, i kanë qitë venat vetë, krejt, unë veç kur jam çu mi thonë qysh je edhe ditën e mirë. Mirë po, ai e kish menue, tash, tonë moshkujt nëpër puna, gjysa janë dalë jashtë, kush janë me do fëmi të ri. Unë tash jam plak, jam lodh plaka, o lodh pasha Zoti, s'munet më më këqyrë, s'munet më më çu në banjë, më më pastru. Unë për që ju thom rejave të vllavt, më më çue, me i pas evlad temin, s'muna me i thonë. Veç E kish bo nijet me ardhë qëtu. Edhe erdhën ata e pinëm çaj e llafe muhabet e hajgore tona, u çun ju erdh koha me shkue. Tha jo ja unë tha edhe pak se i kam do fjalë me juve. Mu në vërr zemra çka ka ndodhë, unë s'po di kurgjë çka ka ndodhë që ka fjalë, ky vetë me vete jo ti. Çka ka ndodhë që po thotë unë se kam diçka punë me juve? U ëngjën ata tonë, kur u ëngjën, qështu, qështu, qështu. A beson Zoti te mua a kish gjo ma me rem se me po moshku tu kojt. E pse bre bal na ke bo këtohen e qysh bre bal na ke bo këtohen e po na të kena pas basa baksa s'di qysh po thojnë këto ty tana këto shpi ti ke pas tuat e pse kështu e pse kështu e. O qyqa po ju tham, unë e di që si qëtu si qatje apet me juve jam. Mirë po Më ka ardhë puna se vetë jam lodhë plaka o lodhë jesëm të shtrum, unë qikat mija mi pos të reja vllaznive nuk muna me ju thonë çomni n'banje. Edhe veç për qita. Qa ditë që ka kallxuhet ne ishte një norë më na morë. Erdhen e na morën e Sa e vështirë ke për ty, kur tregoj që duhesh për me dalë? E vështirë në po të kallxoj që veç jum hup krejt, jum dal pej asaj dhomë, jum dal tjetër dhomë, e mos me i ni edhe në tjetrën dhomë, i nisha kah tu fol për çka më na bo këtohen e për çka këta djem të vllavë të vllave. E vështirë është ballë, ma vështirë s'di, mo qa ditë që jenë ardhë më morë, erdh edhe drejtori, kena pas tjetër drejtor, erdh edhe ai, tha qyre, tha qa po tham, se Mos u mërzit, se veç ki me ardhë me nxonë qatë dhomë qaty që është e jotja, edhe ki me jetu herë në Prekaz, herë atje ku dush njëshit ki me pas. Pa ja fjalë se kem krye, pej... Që po mërzis. Pasha Zoti jo marrë, kur u bo qëtu 10 ditë, 2 javë, kom thonë që ka këna konë budallis, po të në të mira të Zotit, mas pari drejtorin e kem të mirë, motrën kryesore të mirë, këto motrat që na dhonë kokrra neksia të mira, shtrojnë e mlojnë të mirë, çdo javë më javë zbohet, postova të në çarshaf atë lahen, ka dy herë, tri herë dje ka fshi, ka dy herë në dje promjen dhëmen, po dje na dalë me plakun pak sheher, si na ardha ja pastrusja, o ardha ka fshi dhëmen, thash mëre e fshive s'ka 2-3 sahat, këtu thmi s'kem kur gjyja, ja tha pe fshi edhe pak, aj vike kesh me thonë që një konë keni shkel për jashtë, po shkel një këtu. E ka fshi apet në aksham tjetra, jeta shumë e mirë, se fo, Pe që na ardhë qëtu s'kan ditë që më kanë qëtu plagëve si më pas 7 herë në unë. Me llafe, me pak më na po që e mötra kryesore nervoza, këto tjerat mötra unë gjënë sikur unë e ti na bojnë këshillat mira, na folin, na folin, na folin. Po ta hjekun tani, për një javë po t'hjeket mërzia të menu fjalët e tyne që që po na nerojnë. Mirë po kalojnë, a këtu mirë kena kalu edhe atje. A po delni me shëtit, apo ju lejojnë edhe për me dal me këtu në sheshin e Skenderajt? Na lejojnë ditë që ka dhonë Zoti më shëtit kësaj dhe edhe na kanë paguhet taksin, e kem taksin e këtuhit. Që shkoni ka doni? Ka dojnë na shkojnë, na shkojnë për qef dalum, dalum për qef me pi një kafe, dalum me shoqe, më enë më shëtit, me kërët këtuhit, edhe apet me kërët këtuhit kthehom. A ki bo shoqe këtu? Kena shoqe, tana shoqe jena këtu, tana shoqe jena. A ka pas rast që naj njona prej motrave që the, ta ka prish qefin ose të ka thonë ai sen? Unë të kallxova edhe pore. Non, jo motër që është punëtore, veç e vla zemrës me pas veç një gjysë fjale që ma thot keqe. Vallahi të shpia me konë, krejt mahalla kanë me nije. Edhe që tu, edhe krejt bota kanë me nije, qështu kur të vini ju, po nuk po kam kur Ku më janë gjitë një fjallë të keqe, me thonë vëlla më tha qështu që kja me ja kthy asaj një fjallë. Jo, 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 veç fjallë të mira kena. Prej që ardhë këtu, a je tu pushu? Unë po të kallxoj që shumë, se jo pak. Po, shumë jem Kur e kujton sa ki hek në atë kohë, Ashtu. edhe kur vjen këtu e sheh veten tu pushu, apo thua pet ma mirë që tu që jo marrë. Qashtu po thom, po qashtu mu ka largu pak mërzia. Valla e dola pardje i posh dy metra ka e fshina bërën qëtu. Unë gjatë thash, ama njëra be kur isha të shpia, se dhe unë e kum pas boshën a bërë në ma, qysh ku mujt me fshi, unë e qështu si shpo fshin këtu. Qa që më knaq ke zemra që i pa isha të fshi. Shumë jena mire, shumë po na këqyrin mire, po na respektojnë, po na... Ma e, e the edhe që e ki edhe burrin, këtu. A e ki qu mirë me to, a ka pas rast që ta ka prish qefin najherë? Jo veç burri, bile as dje pardje s'di kur tha, tha vallahi, tha grue, tha, të kena lazdru të shpia atje, as ku net, as ku notat, as fëmija, as kush qefin, kur prish s'ma ko, kur, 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 heq tek, rek.